të vazhdojnë dhe të votojnë. Kujtoj se deri në orën 14 sipas informacionit zyrtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pjesëmarrja në këto votime është 26.64%. Do të komunikoj tani me kolegun Enver Doçi, qarku Dibër, të mësojmë se cila është situata në këtë qark deri në këto moment, ora 15:27. Nëse regjia më njofton, e kam gati apo jo Enver Doçin? Enver, përshëndetje. Përshëndetje. Në qarkun e Dibër kanë nisur që në orën 7 kanë nisur procesi i votimit në 4 bashkitë të qarkut Dibër, por ka patur probleme në shumë qendra votimi, ka patur probleme pasi nuk ka punuar sistemi dhe kanë votuar manualisht. Kena marrë informacione që ka patur persona që kanë votuar me kartën e identitetit, por nuk është regjistruar si person i votuar, pasi nuk ka regjistruar te sistemi operator. Dhe këto persona mund të shkonin përsëri dhe të votonin pas 2-3 orësh se nuk dilshin që kanë të janë rezultojnë të votuar. Për sa i përket përqindjes deri te momenti që përfshijasim, 23% është pjesëmarrja, është një pjesëmarrje shumë e ulët me krahasuar me votimet e tjera që pjesëmarrja është shumë e ulët. Ndoshta do të shtohet fluksi tani në pas dite, po ka dhe reshje të dendra shiu dhe kjo ndoshta ka qenë situata, ndoshta dështohet fluksi. Për sa i përket situatës në të gjithë qarkun e Dibrës, kina komunikuar me gjithë me komisariatet e policisë, dhe në të momente nuk ka patur probleme në qarkun e Dibrës dhe në zonat e thella të qarkun Dibrës. Ka pa disa parregullsi fillimisht në zonat e thella, në disa qendra votimi, po me komisionet, po dhe aty është monitoruar situata nga KZAZ-ja më njëherë dhe kanë vazhduar votimet, por sikur përmenda, vetëm ka qenë sistemi që nuk është në funksion në 70% në qarkun e Dibrës, sistemi nuk funksionon. Nuk funksionon. Jo, nuk funksionon. Sipas informacionit që kemi, janë ato personat që janë trajnuar për këtë problem, po tani ato atyre valojnë fajnë se nuk ka ditë. Janë marrë masa. Po të kanë tani sikur apo mendja kanë pritur 3 orë dhe pas 3 orë. Më duhet të ndërpres, Enver Ndjes, më duhet të ndërpres pasi do të kaloj live me Belind Këlliçin, ka një komunikim.